Është e djathtë apo e majt New Jersey? Shiko, New Jersey ka votuar hera herës nga të dy palët. Këtë radhë besoj të pak në sa bisedoj, duke qenë një shtet kryesisht i atyre që quhen njerëz që kanë një lloj paraje dhe që prirën nga biznesi fuqishëm, besoj se mund kaloj nga e djathta. Mirë, po kemi raste të tilla siç ka qenë Pennsylvania që për që nga 92-shin mbamendje time deri në 2012 u votua për herë të parë u votua kundër. Pra doli 2016 kandidati Trump që e riktheu në favor të republikanëve të Pennsylvania. Do të mbetet përsëri, besoj shumë, shteti kyç me gati 19 votat kolegji zgjedhor. Dhe për shuar që ta mbyll, që për shuar te kolegji zgjedhor, nëse do të kemi këtë barazi të gjithë opinioneve dhe sondazheve që kryen dhe votat e mundshme të kolegji që ndahen 269 me 269, do të duhet që të mbledhet Kongresi pastaj për të zgjedhur presidentin. Kjo nuk ka ndodhur ndonjëherë në histori, po të paktën duke u nisur nga rezultatet deri tani që janë pothuajse aty. Pra, nuk ka ndodhur asnjëherë që të kemi një barazi mes dy kandidatëve, por nëse kjo ndodh, i takon Kongresit, më the, për të ndarë. Po, do më bëj fjalë për barazin mbas ditës votimit. Po. Bëj fjalë për barazin në votat e kolegjit, pra 269 me 269, po? Dhe që do duhet pasaj Kongresit të caktoj presidentin. Po, këtë radhë kam përshtypjen se nëse do të fitojnë republikanët, janë shanset që të fitojnë të gjitha, pra edhe senatin e dhomën e përfaqësuar. Ka një përvim të tillë të opinionit që ose siç është shteta e votimit janë të renditur që nga presidenti deri në fund, ai që i fiton i merr të gjitha, ai që i humb i humb gjitha. Kam përshtymje se këmbimet nga njëra fletë tjetra, pra për të dy gratë e kandidime pra republikanët demokratë, nuk do të jenë të shpesha siç ka ndodhur më parë, pra që ti zgjidhet republikanët bie fjala presidentin dhe për senat apo për kongres për dhomë përfaqësuese ti zgjidhet demokratët. Kam përshtypjen se këtë radhë bëj fjalë biseda që kanë bërë me njerëz janë edhe veprimtar të partive ndryshme, për fjalë që nga Morristowni, nga po them që është më në veri, që në pjesën tjetër në North Arlington apo në zona që janë disi më të shtuara nga komuniteti afroamerikan, siç është East Orange apo West Orange. Pra besoj shumë që ai që do t'i marrë nëse gjithmonë bëj fjalë, nëse do të jenë Donald Trumpi fitues i mundshëm, besoj se do të marrë edhe senatin edhe dhomën e përfaqësuesve. Mirë, do të mbetet për ta parë deri në fund, do të shohim se si do të shkojë rezultati, edhe çfarë do të ndodh aty ku pra deri në daljen e tij të fundit. Kur pritet rezultati Ndrenika dhe një herë? Nesër. Do të jetë vështirë që të kemi të paktën për një 2 ditë, besoj për mbi 24 orë deri në 48 orë mund kemi një përshkrim të fituesit të mundshëm, por nuk besoj se do të kemi rezultat. Edhe kandidati Donald Trump e tha këtë pasi votoi në West Palm Beach në Florida, që kur mori shumë Francën për shpejtësinë e ndjesë rezultatit, pa që ndoshta do ta duhet ta që të presim gjatë. E qartë. Dhe me që jemi te ky, që do të përkas 10-12 ditë të parë të dhjetorit kur është edhe kolegji zgjedhor. Pra e qartë, nëse. Po, e qartë është kjo, po ideja është në këto momente pra që flasim, nesër, nëse do të marrim rastin e nesër apo 2 ditë më pas, cilat do të jenë qendrat e votimit apo shtetet që do të hapen të para? Do të jenë këto shtete, këto 9 shtete në cilat pritet që të ndryshojnë të gjithë rezultatin e presidencës apo do të hapen shtetet e sigurta? Ajo varet se ku përfundon procesi. Për shembull në New Hampshire që ndodhet në veri lindjen kufir me Kanadan, në një qytet të vogël, në Notch Dixon aty u votua dhe dolën 3-3, pra ishte vetëm 6 votues të regjistruar dhe dolën 3-3, pra 3 për njërin, 3 për tjerin kandidat. Pra nëse përfundon procesi, fillon edhe numrimi, pra nuk është e kuptoj. Ndërsa ato 7 shtetet janë të diskutueshëm, Arizona, Kalifornia, mbetet. Arizona, Wisconsin, po. Georgia kryesisht, Pennsylvania, veçanërisht Pennsylvania me 19 votat kolegji zgjedhor dhe po ti shtoj kësaj që Kamala Harris shkoi gati 18 herë në Pennsylvania për të ringjallur demokratët edhe për të marrë votat e tyre.